Mëngjesi i sotëm ka zbardhur kryesisht i freskët si pasojë rreshjeve intensive të rëna gjatë natës. Edhe pse jemi në ditët e fundit të muajit më të nxehtë të vitit, moti surprizoi duke luajtur rol kryesor në boshatisjen e plazhit. Pamjet që poshinin në ekran i përkasin plazhit të madh të Durrësit, i njohur ndryshe edhe si plazhi tradicional, ku vetëm një numër i vogël pushuesish kanë zgjedhur të sfidojnë kapriqet e motit, ndërsa pjesa tjetër kanë zgjedhur të qëndrojnë larg bregdetit. Pushuesit e pakët në numër thanë për mikrofonin ton se planet e tyre për të qëndruar më gjatë u prishën si pasoj e rënjes së menjëhershme të temperaturave. Se na kemi pasur ende me ne, po nëse vazhdon kështu sot dhe nesër, besoj që ta kthejmë. Po, sigurisht po, po prej Zotit, ai çka nuk mund të përzimin punë po, Zotit. Kemi pasur plan me ne edhe pak, po mëse u prish ku atash, ka këqyrëm në shta. Se dhja rina, së rina. Shumë e ka prish planet. Këtë po se dhe mërë kohë e mirë, po së mërë kohë e mirë. E që përshpesojmë që do të botë ma mirë diku, do të regullohet. Ndërko ka nga ata pushues, të cilët jo vetëm që shiu i rënë nuk mund t'i largoj nga plazhi, por as temperaturat e ulta, pasi si pas tyre bregdetin mund t'a shfrytëzojnë për të bërë ushtrime fizike, ma dje kjo është koha më e përshtatshme shprehen ata. Ka prishur planin tuaj? Jo, asë moment. Sepse nuk bëjmë vetëm plazh, po bëjmë edhe fizikulturë. Kjo është një vendi mrekullues, kështu që asnjë nuk prishën planet për ata që duan të pushojnë dhe të bëjnë pushim aktiv. Megjithatë nuk mund të themi të njëjtën gjë për rrugën Pavarësia, e cila gjatë paraditës së sotme ishte e mbushur me trafik si pasojë edhe e pushuesve kosovar, të cilët largoheshin nga zona e plazhit për në drejtim të autostradës Durrës-Tiranë.